parë që du të merë me trotuarën, fakt nuk ka ndodhë. Jan, i kemi thënë që përshirojmë të trotuare, hapsina publike, i kemi shliru një numër të madhë të hapsinave publike dhe jemi faktikisht në vazhdimësi të shlirimit të hapsinave publike. Sheshin për shambull, sheshi ka qenë totalisht i okupum prej shqitsve ambulant. Veturave të fëmijëve. Po, veturave të fëmijëve, domethënë kemi marr masa të menjëhershme edhe kemi shliruar sheshin. Mas një kohë janë kthy prap kemi marr masa dhe tash e monitorojmë ton kohën. Shqitësit ambulantë të cilën kanë qenë aty, faktikisht kanë demonstruar përpara komunës së Prishtinës, i kanë ftuar, ju kanë thënë që i kanë pyetur sa fitojnë edhe faktikisht me sektorin privat. Shqitësit janë shesh, prap janë shesh. Jo, urdha? Shqitësit prap janë shesh. Janë shesh vetëm ata që kanë leje të përkoshme, do më thonë, janë ata që i kanë ato kioshqet, se tash na jemi në dizajnimin e këtyne kioshqeve të reja, do më thonë, derisa këto të bohen, këta e kanë një leje, deri në fund, do më thonë, derisa të bohen kioshqet e reja, mirë po ata ambulant nuk janë, do më thonë, sepse i kemi hjek. Po ashtu, edhe prej hapsinave tjera, që kanë vazhdu masanej të para Radio Prishtinës, për shamull, edhe atje i kemi hek edhe monitorojmë gjitha ato trotuare që kanë qenë të stërmbushuna, tash nuk janë, më thonë sepse nuk janë shqitësit ambulant aty. Po ashtu, hapsinat të mdhaja që kanë qenë të mbushuna në Tasligje, për shamull, në Tokbashqë, atje kanë qenë ato lojnat e vjetra para 7-8 vjetë që kanë qenë edhe të rrezikshme për fëmijët e qytetarëve aty, për qytetarë, për shkak që kanë qenë me vite tona, 7-8 vite, edhe ato kemi ndërmarë masa, më thonë edhe kemi hjekë. Me njëherë, ato tash nuk janë aty, e kemi pastru gjitha të hapsinë, edhe tash planifikojmë aty fillimisht me transformu në një park të mirëfillt, e po ashtu një njëtarme të afërmë, sepse ajo zonë është vetëm se e ka kontratën e klubit të nisit për 15 vite, mirë po ata kanë pas problem me zonën e okupume, ata me sigurit dhe të bëjnë aty diçka, mirë po e kemi pastru, po ashtu është pjesa tjetër të spitali, që ka pas njëtin problem, edhe aty ke pas kësi Luna Park me thonë që ka qenë me vitet tona, edhe nuk është marrë askush me atë aspekt, edhe atë hapsin e kemi shliru, edhe tash jemi në proces pra me drejtorinë e parqeve, dizajnimin e parkut edhe masanej bëhet intervenimi dhe transformimi asaj pjese në pjesë të parkut. Po ashtu edhe trotuaret, si që din rruga e famshme Muharrem Feza, për shambull që me vite, që me një periudhë kohore shumë gjatë, ka pas probleme të mdhaja, e po ashtu kanë qenë edhe trotuaret aty të nxanur prej barakave të mdhajt shqitse, kemi negociu me njëherë, kemi shku, jemi marrë vesh, jemi kuptu, ju kemi dhonë dy opcione, kanë zgjedhë opcionin për me ushty, kemi ndërmarë masa, edhe i kemi lëvi.